Përse duhet të hani një banane çdo ditë? Banania mund të konsiderohet si një frutë e nënvlerësuar në krahasim me frutat e tjera egzotike, të cilat janë kthyer në trend. Por përfitimet e këtij frute janë të shumta. Banania është mjaft e shijshme, ajo i jep trupit tonë të gjitha ato gjërat e mira për të cilat ai ka nevojë. Ato përmbajnë shumë vlera ushqimore, vitamina, fibra, mbërthues natyral si sukroza dhe fruktoza. Ja përse duhet të hani një banane çdo ditë? Gjëja më e mirë për bananet është se i gjen shumë lehtë dhe kanë çmim të lirë. Ato i gjen edhe tek dyqani poshtë shtëpisë me një çmim mjaft të mirë. Banania është nga frutat më të konsumuara në botë, më shumë se mollët dhe portokallet të marra së bashku. Urthi, i cili njihet ndryshe si digja e stomakut, bananet kanë një efekt natyror antiacid, i cili mund të çlirojë nga shqetësimet e shkaktuara nga aciditeti i lartë në stomak. Mjafton të hani vetëm një banane dhe menjëherë do të ndjeni lehtësimin nga simptomat e digës të stomakut. Tensioni i gjakut. Bananet janë një frut i shëndetshëm për zemër, janë të pasura me potasium dhe kanë shumë pak sodium, një kombinim i përsosur për të mbrojtur nga infarkti dhe goditjet në tru. Burim energjie. Nëse ha një ose dy banane para ushtrimeve në palestër, do të përfitosh mjaftueshëm me energji për mbi një orë stërvitje. Karbohidratet me bazë të ulët glicemie, vitamina dhe mineralet janë një mbështetje madhe për trupin ton, duke i dhënë atij forcë, ndërkohë që potasi ndihmon për të parandaluar ngërçet muskulare. Kundër anemisë. Bananet janë një aleat i fuqishëm i pacientëve që vuajnë nga anemia. Banania u jep atyre hekurin e nevojshëm të dietës që stimulon qelizat e kuqe të gjakut dhe prodhimin e hemoglobinës, por edhe shton furnizimin me gjak. Ulçera. Ato që vuajnë nga ulçera në stomak e dinë shumë mirë që duhet të rrinë larg disa ushqimeve. Mos u shqetësoni, banania nuk është një prej tyre. Mund t'i konsumoni pa problem sepse nuk do t'ju shkaktojnë asnjë shqetësim në stomak. Kjo ndodh sepse bananet janë të buta, të lehta, kremoze dhe të mira për stomakun, duke i dhënë atij mburojen e nevojshme ndaj aciditetit dhe irritimit. Fruti i lumturisë. Banania të shton humorin dhe lufton depresionin për shkak të nivelit të lartë të tritotanit që në trupin ton transformohet në serotonin. Serotonina është hormoni i lumturisë, ajo që i bën njerëzit të ndihen të qetë dhe me humor të mirë. Hani një banane dhe jeni të lumtur, që të suash nervash. Duhet të hash banane kur je me humor të keq apo i stresuar. Fruti magjik ndihmon në rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Vitamina B, e cila gjendet me shumicë tek banania, qetëson sistemin nervor dhe i bën njerëzit të ndihen të qetë me humor. Kundër temperaturës të lartë. Keni temperaturë të lartë, duhet të konsumoni një banane. Në sajtë e enzimave që banania përmban, ajo ul temperaturën e trupit. Banania ofron mjaft përfitime të tjera për organizmin ton, mos u mjafto me një apo dy. Mund t'i konsumoni gjatë gjithë ditës kur ndihesh i uritur ose ke nevojë për energji dhe për humor të mirë.